It's very well lunch. We still we have a time, so still we can use Këto njerëz e kanë ardhur sot në Prishtinë për të promovuar kuzhinën shqiptare. Vini për herë të parë në Kosovë. Dhe kjo është një risi që shqiptarët përbashkohen rreth asaj që është më e rëndësishme, rreth ushqimit, si të ushqemi më mirë. Dhe ku ka më mirë se ushqimi shqip? Ne flasim shqip, blejmë pak shqip dhe konsumojmë pak shqip. Kjo është një tërheqësi që këtu të konsumojmë sa më tepër produktet shqiptare që janë shumë të mira.